Libri më i komentuar javëve të fundit titullohet Të lirë me autore Lea Ypin, profesore e teorisë politike në London School of Economics. I shkruar në anglisht, i publikuar nga prestigjioza Penguin Books dhe i sjell në Shqip nga autorja, ndërsa po përkthehet në thuajse 15 gjuhë. Zonja Ypi thotë se dëshironte të shkruante një ese filozofike me temën e lirisë, por libri në fakt është ndërruar në një udhëtim autobiografik që përshkruan fëmirinë e kaluar gjatë periudhës së komunizmit deri në vitet 90, pastaj adoleshencën dhe tranzicionin deri në shkatrimin e shtetit në vitin 1997. Janë fakt kujtime, reflektime, analiza politike për kohën e diktaturës dhe më pas për tranzicionin e tej zgjatur shqiptar. Me Lea Ypin do të bisedojmë sonte për këtë libër, por edhe polemikat e shumë ta që kanë gjallur. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me ne në këtë lidhje Skype nga Londra, zonja Ypi. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Pra, ky është libri Të lirë, të rritesh në fund të historisë, ndoshta të rritesh gjatë historisë. E prisnit që ky libër të kishte kaq sukses, por edhe të ngjallte po kaq shumë polemika? Nuk e prisja që të kishte kaq shumë sukses në fakt, dhe polemikat nuk kanë qenë edhe aq shumë, kanë qenë më tepër në Shqipëri se sa jashtë. Ajo që më ka ngrohur më shumë ishte fakti që libri ka marrë recensione të shkëlqyera nga kritikë në bindje shumë të ndryshme politike, dhe kritikë që ishin shpesh në kundërshtim me njëri tjetrin nga ana ideologjike, gjë që në një farë mënyrë është një lloj përligje e zgjedhjeve stilistike të librit, që ishte pikërisht një përpjekje për të ndërtuar një lloj dialogu mes brezave, mes bindjeve politike të ndryshme, dhe përgjigjet pozitive që ka marrë libri kanë qenë pikërisht ajo që më ka ngrohur më shumë. Një nga akuzat që ju kanë bërë është se duke rrëfyer me syrin e një fëmije naiv, keni minimizuar makabritetet e sistemit komunist. Pra në një farë mënyre keni rehabilituar komunizmin në kuadrin e platformave ideologjike duke i dhënë një fytyrë njerëzore. Besoni se e keni bërë këtë? Mendoni se e keni bërë? Po, unë në fakt unë jam e bindur se çdo sistem, sado çnjerëzor që të jetë, ka fytyrën e njerëzve që bashkëpunojnë duke mbajtur atë sistem në këmbë për aq kohë sa ai mbieton. Dhe jam gjithashtu e bindur, dhe kjo është një nga bindjet që mundohem të përçoj në libër, se asnjë sistem, sado çnjerëzor që të jetë, nuk mund ta nëpërkëmb dinjitetin e njeriu deri në pikën kur ai humbet aftësinë morale për të bërë dallimin midis të mirës dhe të keqes. Sepse për mendimin tim, po të humbësh këtë lloj aftësie, humbet edhe vullnetin për të luftuar dhe humbet edhe shpresën se gjërat mund të ndryshojnë. Dhe zgjidhja stilistike e librit është e ngjashme me ato të shumë librave të tjerë, ku nëpërmjet rrëfimit të një personazhi në dukje naiv, autori vë më mirë në pah perspektivat e shumë personazheve të tjerë dhe arrin të ndërtoj një kontekst historik dhe politik me shumë nuanca. Dhe si libra të ngjashëm mund përmend këtu Idiotin e Dostojevskit ose Daullën e Gunter Grassit që flet për periudhën naziste, po edhe për shembull Kronik në Gurt të Ismail Kadares. Dhe nëpërmjet personazhit të librit tim përshkruhet si censura, edhe burgjet, si gëzimet, ashtu edhe hidhërimet, si komunistët kriminel, ashtu edhe komunistët e ndershëm, si të persekutuarit viktima, ashtu edhe ato që janë bërë spion, dhe unë besoj që çdo shqiptar i ka njohur të gjitha këto aspekte të sistemit. Kështu që kjo ideja që libri ka minimizuar makabritetin më kujton pak ato kritikat e kolektiveve të shkrimtarëve të Lidhjes së Shkrimtarëve dhe Artistëve në Shqipëri, kur shkrimtarët mbledheshin për të vlerësuar nëse një vepër e caktuar i zbatonte me përpikmëri kanonet e realizmit socialist, thuaj për shembull personazhi kryesor ka qarë më tepër se duhet, ose ka qeshur aty ku nuk duhet. Dhe kjo më ka bërë të vë pak buzën në gaz, sepse më zhduhull një lloj ironi e fatit që libri tani kritikohet për shembull sepse personazhi kryesor bën ironi më shumë se duhet ose nuk qan sa duhet. Dhe më kujton edhe ato kritikat që janë bërë familjes sine historikisht, që nuk e kanë kuptuar historinë si duhet dhe që në një farë mënyre tani kanë zbritur edhe tek unë pavarësisht në një formë tjetër. Në fakt, zonja Ypi, unë kam lexuar në rrjetet sociale një nga kritiket tuaja më të ashpra është një kushërira juaj, nuk e di sa është e vërtet, nuk dua t'ja përmend emrin, po kam lexuar kritika vërtet shumë negative ndaj librit tuaj, ndaj mënyrës se si keni rrëfyer dhe ato që keni rrëfyer qoftë edhe për familjen tuaj. Pra, besoj dhe ju i keni lexuar. Po, unë mendoj se gjëja më e trishtuar që mund të ndodhë një libri është po të mos ketë asnjë kritikë. Dhe mirë kritikat i mirë pres, nuk kam asnjë problem me analizat të librit. Ajo që më shqetëson ose më fyen është kur këto kritika bazohen në leximet të pjesshme
ose kur sillen faqet e librit të nxjerra jashtë kontekstit, kur përdoren pjesë të tij për të ngritur akuza që për mendimin tim nuk kanë bazë në libër, por për sa i përket ideve kryesore, mënyrës së rrëfimit, stilit, analizës, bindjeve të ndryshme që libri përçon, unë jam shumë e hapur ndaj kritikave dhe përkundrazi kam shumë dëshirë kur ato më bëhen dhe kur më bëhen në mënyrat e duhura, besoj se kjo shërben të gjitha anëve në dialog. E kuptoj. Zonja Ypi, ka një paradoks kur ju rrëfeni se në komunizëm ishim të lirë më shumë se sa sot? Nuk e kam thënë këtë. Nuk e din nëse ka ndonjë pjesë të librit ku mund të referohani që thuhet kjo fjali, por kjo nuk është në asnjë pjesë të librit, nuk e kam thënë që në Shqipëri në komunizëm kemi qenë më të lirë se sa sot. Kjo është ideja që përçohet ose raporti ose marrëdhënia që kemi me lirinë, edhe edhe kur jemi të lirë, realisht liria brenda nesh mungon. Kjo pyetja e optikës krahasuese ndoshta duhet parë pak më nga një perspektivë pak më e thellë. Unë them se mbështetet në një logjikë që është e gabuar, si kur zbatohet në kohë, ashtu edhe kur zbatohet në hapsirë. Për shembull, po të krahasojmë sistemet e të kaluarës me të tashmen, ose po të krahasojmë zhvillimin e disa vendeve si Shqipëria me vendet e tjera si Shtetet e Bashkuara. Dhe për mendimin tim, kjo optika krahasuese e pengon vlerësimin kritik të brendshëm të një shoqërie ose të një sistemi. Sepse për mendimin tim, çdo sistem duhet parë nga brenda dhe duhet kritikuar në bazë të premtimeve që ai sistem i bën atyre që i nënshtrohen atij, dhe duke ngritur pyetjen nëse i çliron ose i shtyp njerëzit. Dhe ajo që unë kam shkruar në libër dhe për të cilën jam e bindur, është se shtypja merr forma të ndryshme në sisteme të ndryshme dhe që mungesa të theksuara lirie ka edhe në të tashmen, jo vetëm në Shqipëri, por edhe kudo në botë. Dhe në qoftë se ne na intereson liria si ideal, atëherë duhet ta përdorim atë ideal për të shqyrtuar të gjitha shoqëritë në të cilat jetojmë dhe për të kuptuar të kaluarën në mënyrë që të shërbejë këtij angazhimi kritik. Por nuk besoj se në libër nuk ka asnjë lloj apologjie, bile përkundrazi, libri është ka patur recensione shumë të mira nga gazeta të djatha në Angli, në vende të ndryshme, në Hollandë, Danimarkë, aty ku ka dalë deri tani. Dhe pikërisht një nga aspektet në të cilat këto kritika nga e djatha janë fokusuar, këto recensione nga e djatha janë fokusuar, ka qenë pikërisht fakti që e ka paraqitur pa doreza realitetin e komunizmit shqiptar dhe ka kritikuar edhe mënyrën se si e majta perëndimore është angazhuar me sistemet komuniste të vendeve lindore. Mm-hmm. Pra ka qenë pikërisht e kundërta e asaj që thuhet në Shqipëri. Ju përmendët vlerësimet pozitive që ka pasur jashtë ky libër, ndoshta sepse për faktin është shkruar për të publikuar jashtë, pra fillimisht nuk është shkruar për lexuesin shqiptar. Ka një mënyrë egzotike ndoshta se si përshkruhet Shqipëria. Dhe ata që nuk e kanë jetuar diktaturën në Shqipëri natyrisht nuk mund ta kuptojnë, nuk mund ta perceptojnë, nuk mund ta gëlltisin njësoj si lexuesit shqiptar që e kanë mësuar diktaturën mbi supe. Po, unë në fakt libri është mbështetur në përvojat e mia dhe në përvojat e jetës sime gjatë periudhës që kam jetuar në Shqipëri. Në kërkimet për librin jam mbështetur shumë në intervista me shqiptarë të brezave të ndryshëm, në leximin e materialeve të kohës, në dokumentar të kohës dhe sidomos në pjesën e dytë të librit, rrëfimi është çuar përpara nëpërmjet ditareve të mia, që kam filluar të mbaj që kur kam qenë 10 vjeç deri 18 vjeç kur kam lënë Shqipërinë në mënyrë shumë të detajuar. Pra, ky egzotizmi nuk e besoj se është pjesë e librit, sepse nuk ka qenë pjesë e ditareve në të cilat është mbështetur libri. Dhe ajo që më ka bërë gjithashtu përshtypje është që në procesin e shkrimit të librit, ja kam dhënë shumë shokëve të mi, bashkëmoshatar, shqiptar, të cilët kanë jetuar të njëjtat eksperienca me mua në Shqipëri, dhe i kam pyetur pikërisht, a ju duket se më kujtohet mirë, e kam rrëfyer mirë këtë, dhe po këto shok, po këto lexues kanë qenë edhe ato nga bindje politike shumë të ndryshme, dhe asnjëri prej tyre nuk më ka bërë këto komente kritike, e kam dhënë edhe disa familjarëve dhe gjithashtu edhe nuk më kanë ardhur komente kritike as nga ata, kështu që për mua është pak e çuditshme pak kjo kritika që tani libri është prezanton një Shqipëri egzotike, sepse, si që thash, mbështetet në përvoja të jetuara në Shqipëri, mbi materiale të bazuara në Shqipëri, të shkruar në Shqipëri, në periudhën në të cilën kam jetuar në Shqipëri. Po, ndërkohë edhe një pjesë tjetër atyre që e kanë lexuar librin nuk janë dakord për shumë me qasjen apo optikën ideologjike sipas së cilës e keni sjell të shkuarën.
Nuk ka, në fakt unë them se libri nuk ka optik ideologjike dhe një nga mesazhet kryesore që ai përçon është mënyra se si ideologjia na jep një lloj botkuptimi nëpërmjet të cilit ne e shohim realitetin të ndryshëm nga ai që është në të vërtetë. Dhe për këtë arsye, personazhi kryesor është ky fëmijë i cili tregon nëpërmjet naivitetit të një fëmije vërend realitetin që e rrethon. Në mënyrë që personazhet e tjerë të librit, nëna, babai, gjyshja, të afërmit, mësuesit, kolegët në punë në vitet pas 90-të, imeti e tjerë, të gjithë të kenë hapësirën e tyre për të reflektuar mbi lirinë nga pikpamjet e tyre. Dhe zgjedhja stilistike e librit ka qenë e tillë pikërisht për të lejuar që të mos ketë një personazh kryesor që t'i vër logjikën e tij dhe optikën e tij ose të saj në këtë rast personazheve të tjera, por që të lejoj rrëfime të gjithë personazheve që të vinë bashkë dhe të ngrenë një lloj dialogu me leksuesin. Dhe me sa kam kuptuar nga mesazhet e ndryshme, kam marrë qindra mesazhe mbështetje për librin nga leksues, si të huaj ashtu edhe shqiptar. Kam qenë shumë e ngrohur dhe kam patur shumë inkurajim që pikërisht libri ka arritur këtë sepse kam marrë shumë letra nga bashkëmoshatarë të mi që më thonë po, edhe unë kështu e kujtoj, edhe unë këtë kam patur, edhe unë këtë eksperiencë e kuptoj. Megjithatë, një lexues shumë i kualifikuar, siç është studiuesi Ardian Vebiu, shkruan se në mënyrën se si e trajtoni totalitarizmin, nuk keni pasur përparësi lexuesit në Shqipëri, ajo që thash pak më parë. Nuk di, do më thonë, sepse unë në një farë mënyrë unë jam emigrante si shumë shqiptarë që janë që e kanë lënë Shqipërinë dhe ne kemi brënda si Shqipërinë, ashtu edhe botën. Por më duket një optik disi e kufizuar që të thua që vetëm letërsia që prodohet në Shqipëri nga autor shqiptarë që jetojnë në Shqipëri mund të quhet letërsi shqiptare autentike, sepse për mendimin tim kjo sjell një lloj esencializmi të kulturës shqiptare, që në një botë që është e ndërlidhur, e hapur, në të cilën emigrantët luan një rol kaq të rëndësishëm, në të cilën letërsia e krahasuar sidomos ka ardhur si letërsi e zhvilluar sidomos nga emigrantët, unë nuk besoj se përfaqësoj Shakespeare-in apo kulturën angleze më shumë se sa përfaqësoj kulturën shqiptare në libër. Po, e kuptoj. Nëna juaj vjen nga një familje e pasur pronarësh, gjyshja është mbesa e një pashaji në Perandorinë Osmane, këshilltari qeverie që në moshën 21 vjeç, stërgjyshi Xhafer Ypi, kryeministri i 10 i Shqipërisë, por shkruani se kur aspiratat e tyre u bën realitet, ëndrat u shndërruan në zhgënjimin tuaj. A mos barazoni tragjedinë 50 vjeçare në komunizëm me dramën 30 vjeçare të tranzicionit, pra a mund të përligjet ai që quhet makabritet i komunizmit me zhgënjimin që pasoi rënien e tij? Po, si që thash, mendoj se kjo pyetje ka një optik krahasuese të gabuar, që nuk duhet t'i zbatohet mënyrës se si ne analizojmë si sistemet e ndryshme politike të kaluara dhe të tashmes, për shembull, unë them se nuk ka kuptim që të themi, a mund t'a krahasojmë komunizmin me periudhën e perandorisë osmane, apo mund t'a krahasojmë kapitalizmin me komunizmin, apo mund t'a krahasojmë periudhën e mbretit zog. Për mendimin tim, këto krahasime nuk kanë bazë, sepse vlerat që ne përdorim në sisteme të ndryshme janë të ndryshme dhe e vetmja gjë që mbetet konstante dhe që është universale dhe për të cilën unë flas në libër, është kjo dëshira për liri dhe një lloj instinkti moral që them se asnjë sistem nuk arrin ta shtyp deri në fund. Dhe për mendimin tim, nëpërmjet këtij instinkti moral dhe nëpërmjet këtyre vlerave, ne arrim që të ngrim kritika shoqërore dhe të ngrejmë pyetjen nëse këto sisteme i çlirojnë ose i shtypin njerëzit, dhe ajo për të cilën jam e bindur, siç e thash edhe më parë, është që shtypja merr forma të ndryshme në sisteme të ndryshme. Por optika krahasuese nuk i shërben mësimit nga e kaluara dhe nuk i shërben përdorimit të eksperiencave të kaluarës në shërbim të ardhmes. E mbylli librin duke shkruar: "Bota ime është po aq larg lirisë sa ajo së cilës u munduan t'i largohen prindrit e mi. Të dyja dështuan, por dështimet e tyre morën forma të ndryshme dhe pa i kuptuar, ato forma do të mbetemi gjithnjë të përçar. E shkrova këtë histori për të shpjeguar, për të pajtuar, për të vijuar betejën." Mendoni se kanë mësuar diçka shqiptarët nga përvojat e tyre, qoftë në diktaturë, qoftë në tranzicion, apo rrezikojnë të përsërisin vazhdimisht gabimet? Unë mendoj se mësimi më i rëndësishëm që mund të merret nga historia është se si të mos e shohësh veten vetëm si viktim të forcave të saj, por të gjesh besimin se kjo histori, edhe në format e saj më të dhimbshme, mund dhe duhet të çojë në të kuptuarin e identitetit si personal, ashtu edhe shoqëror,
dhe në gjetjen e forcave të brendshme për të përballuar sfidat e të ardhshmes dhe për të ndërtuar kritika që nuk imitojnë ato që na rrethojnë, por që përshtatin këto mësime të kaluarës në të ardhmen. Dhe unë mendoj se pikërisht këto përpiqe të bëj libri, pra të bëj një bilanc historik nëpërmjet të cilit shqiptarët dhe jo vetëm shqiptarët, por të gjithë popujt i Shqipërisë që janë popull në një farë mënyrë të shtypur nga historia, të gjejnë besimin brenda historisë të tyre dhe të kuptojnë se nuk janë vetëm viktima, por edhe aktorë protagonistë të këtyre historive. Po, zonja Ypi, e vërteta është deri tani libri është pritur mjaft mirë nga kritika, ka pasur shkrime në gazetat më prestigjioze britanike, kanë shkruar Tim Gjuda, Noel Malcolm, e shumë e shumë gazetarë të tjerë në review-t më të rëndësishme kushtuar librit, por do t'i kthehemi edhe njëherë kritikave që janë bërë në Shqipëri, jo vetëm për librin, por edhe mënyrën se si e sollët atë për lexuesin shqiptar, pra si e prezantuat. Do t'i kthehemi edhe njëherë studiuesit Ardian Vebiu që shkruan, ka ca libra që përdoren, kërkojnë ndjesë, veç si organi gjenitale të elitave. Ndërsa Andi Bushati shkruan, më vjen shumë keq që njerëzit me ndje hapur, për ju e ka, bien pre e pushtetit, të promovosh një libër, dhe të ftosh Erion Veliajn është njësoj si të ftosh një bandit në ditën e dasmës. Të shkruash për nevojën e njerëzve për liri dhe ta promovosh librin, duke pasur si të ftuar njerëz që e përdhosin çdo ditë lirin, dinjitetin e njeriu të lirë dhe veprojnë me të njëjtën mendësi si diktatori dikur. Politikanët në pushtet garuan që të vinë në promovimin tuaj. Ishte dëshira juaj që të bëhej një promovim i tillë? Jo, nuk besoj se libri ka patur nevojë për këtë promovim për të bërë i njohur në Shqipëri. Në fakt mendoj se është e kundërta. Gara për cilën ju flisni ka ardhur si pasojë e faktit që libri për fat të keq kanë ose të mirë kanë gjallur interes si shumë gjëra në Shqipëri që pëlqejnë më shumë kur vijnë nga jashtë ose me mbështetjen e të jashtëmve. Dhe përrimi i librit u organizua nga shtëpia botuese dhe ftesa ishte bërë të gjithëve, politikanë, të majtë, të djathtë, aktivistë të shoqërisë civile, artistë, shkrimtarë, kushërinj, miqë të persekutuar me bindje politike të ndryshme. Pra, për mua dhe ideja ishte, dhe unë e kam ditur këto dhe nuk kam qenë as pak kundër për kundërzi, sepse e njëjta gjë ndodhi edhe në Angli dhe aty pati njerëz politikanë me bindje të ndryshme politike. Për mua politikanët nuk kanë status më të rëndësishëm se njerëzit e thjeshtë dhe ata që kanë folur në përrimin e librit tim kanë folur si lexues. Ajo që mua më ka dëshpëruar nga reagimet pas promovimit është që në një përrim libri me mbi 100 veta, vëmendja i është dhënë 10 individëve të angazhuar në politikë që ishin të pranishëm aty si njerëz të zakonshëm. Dhe jo 90 të tjerëve. Kjo ndodh sepse ata gjithmonë përpiqen të marrin vëmendjen, të rrëmbejnë skenën. Ose kamerat i drejtohen atyre, si që drejtoheshin udhëheqjes në të kaluarën, çka konfirmon që për mendimin tim pavarësisht nga retorika demokratike që i karakterizon institucionet tona, ne akoma vuajmë nga kulti individit dhe na tërheqin vëmendjen individët, politikanët, njerëzit me pushtet, ndërkohë që nuk shohim të tjerët që na rrethojnë artistët, shkrimtarët, intelektualët, miqt me bindje të ndryshme politike. Zonja Ypi, ka dhe nga ata që e pas një rekrutim nga e majta, si një sinjali për shirjes tuaj në politikë ndoshta në të ardhmen. Do të ktheshit në Shqipëri nëse do t'ju ofronin një karike? Unë kam karriken dhe ndryshe nga politikanët e kam edhe zyrtarisht, sepse titulli im zyrtar është chair in political theory, që po ta përkthesh fjalë për fjalë nga anglisht do të thotë karrige në teori politike në London School of Economics. Ndërsa, përsa i përket këthimit në Shqipëri, nuk besoj se është i rëndësishëm këthimi geografik. Rëndësika që Shqipëria dhe vëndi Shqipëris në botë, si dhe përvoja që përfitohet nga të qënit shqiptar, është në vëmëndjen time intelektuale. Dhe përsa i përket përfshirjes politike, unë besoj se çdo njeri duhet të gjejë mënyrën për ta kryer sa më mirë funksionin e tij në shoqëri. Disa e kanë me politikën e veprimit, disa e kanë me politikën e mendimit, disa e bëjnë politikën në zyra, disa e bëjnë në sheshe, disa e bëjnë në parlament, disa e bëjnë në shtëpi. Dhe unë them se ne të gjithë njerëzit pa përjashtim, qytetarët, pjesëmarrësit e shoqërisë civile, jemi qenie politike. Dhe besoj shumë fort se pjesëmarrja në politikë nuk duhet të reduktohet në pjesëmarrjen në politikë institucionale. Dhe në fakt, unë e shoh politikën institucionale në kushtet e sotme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, si një lloj robërimi ose sklavërimi të mendimit kritik për të cilin kemi shumë nevojë. Dhe duke qenë se mua ky instinkt kritik më vjen shumë i natyrshëm, besoj se do ta kisha shumë të vështirë që ta sakrifikoja atë për të marrë përgjegjësi institucionale.
Zonja Ypi, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe le të shërbej kjo bisedë jona edhe njëherë si një ftesë për lexim për të lirë të rritesh në fund të historisë. Ndoshta njerëzit do të bënin më mirë të lexonin librin dhe pastaj të komentonin në rrjetet sociale. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit juve.